Vjosa Osmani përmbylli mandatin e presidentës. Në një ceremoni zyrtare, kryeparlamentari Albulena Haxhiu nga sot do ta ushtrojë detyrën e kreut të shtetit. Duke u referuar 5 viteve në pozitën e presidentës, Osmani nënvizoi se po lë prapa punë të jashtëzakonshme, ndërkohë që ushtruesja e detyrës së kreut të shtetit, Albulena Haxhiu, u zotua se gjatë ushtrimit të detyrës do të veprojë në përputhje me kushtetutën. Ne do të jemi në dispozicionin tuaj të plot, edhe unë, edhe i gjithë stafi im, çdo ditë 24/7 për çkado që duhet për këtë shtet, për çdo informat, për çdo mbështetje që ka nevojë vendi ynë, sepse angazhimi për shtetin asnjëherë për ne nuk është lidhur me pozitat që i mbajmë, asnjëherë në këto ma shumë se 2 dekada që janë institucione publike, nuk do t'jetë edhe tash tutje, kështu që për çka do që keni nevojë, jemi vetëm një thirrje larg. Unë sërish i bëj thirrje grupeve parlamentare, deputetëve të Kuvendit të Republikës Kosovës, që sa më parë të ketë një zgjidhje për çështjen e presidentit. Le t'i lënë anash inatet, dallimet politike, le t'i vazhdojnë ato pasi që ta kryejnë këtë obligim kushtetues. Por deri atëherë, natyrisht që siç e përmenda, unë do të angazhohem maksimalisht që përgjegjësitë që ka presidenti t'i kryej me seriozitetin dhe me profesionalizmin më të lartë. Kuvendi ka afat deri me 28 prill për ta zgjedhur presidentin e ri, afat i caktuar nga gjykimi i gjykatës kushtetuese, i cili e shpalli të pavlefshëm një dekret të Osmanit për shpërndarjen e kuvendit.